dili, projekti vllazërisë shqiptaro-turke, e konsideroi zoti Rama në përfundim të asaj deklarate të përbashkët me zotin Erdogan. Këtë moment për urimin e xhamisë namazgjas. Unë jo më kote përmënda dhe po e rikujtoj. Pa tjetër u tha se ndoshta të gjitha këto janë të kaluar, por nuk mund të arrojmë të kaluarën asnjëherë. Na duhet her pasere të rikujtojmë dhe përplasjet kanë zgjatur gjatë ndër vite. Ajsa e kanë penguar realisht për urimin e këti objekti kaq të rëndësishëm për të gjithë ne në fakt. Sepse edhe unë që jam ortodokse, jam shumë e lumtur që më në fund kemi këtë objekt në Tiranën zyrtare. Ju si mendoni? Që unë e shok në tre rafshe si tu ashtë festën e sotme. Festë e pare politikanëve të cilët e ideuan dhe realizuan. Dhe ata dojtë a festojnë dhe dojtë a inaugurojnë sot xhamin. Është një festë e dytë e komunitetit, e bashkësisë islame, të cilët duket janë akoma në ngërç, por se cilin mënyrë vetë dojtë a inaugurojnë ditën që do vej të falet për rreth parë apo të predikojë, këtë ligjërojnë në xhamin. Po festa e vërtet do duhet ishte dhe mbetet e besimtarve. Çdo besimtar do të inaugurojë xhamin ditën që do shkojë të falet, për mendimin tim. Dhe thënë kjo, kam parasysh që një farë mënyre shoqëria shqiptare dhe politika shqiptare për fat mirë nuk është përzier, nuk ka futur shumë hundët, shoqëria shqiptare nuk ka dashur të përfshihet në debat të brendshëm. Jo thjesht për sensibilitetin fetar, sepse nuk është treguar debati publik në Shqipëri kaq elegant dhe kaq fin, le të themi në rastet e debateve mbi komunitetin ortodoks, ka qenë shumë agresiv madje, duke futur hundët data që nuk kuptojnë asgjë nga kanonet e kishës ortodokse, duke bërë gjuar çuditëra. Kush ka një minimum kulturë fetare, di që çfarë debatohet shpesh nëpër studiet dhe në debatin publik shqiptar është një ignorancë e madhe. Kështu që në rastin e mospërfshirjes në debatin e brendshëm të komunitetit musliman, unë besoj që shoqëria tregon një mas pjekurie të lavdërueshme. Pavarësisht se nuk hyke ata që nuk di gjëra, e kam të vështirë të ndaj çfarë kupton termi gülenist apo erdoganist apo në një term tjetër, sepse vetë komuniteti ka preferuar të mbaj debatin brenda. Nuk është e mirë që brenda komunitetit fetar, dhe ata që janë lider shpirtëror të komunitetit, të kenë dasi që nuk i përkasin religionit, po i përkasin ngarkesave ekstrafetare, jashtëfetare, që duket që janë më shumë politike, ose me një projekcion, jo vetëm thjesht politik, po social. Nuk është mirë dhe unë uroj që sa më shpejt vetë leadershipi, për ata që drejtojnë komunitetin musliman, të gjenë atë që është projekti njërës e besimtarve të tyre, xhamati të tyre. Dhe xhamati të tyre është xhamati shqiptarve. Duhet jetë sa më largë termave dhe emrave që nuk janë shqiptarë dhe projektojmë luftën ose konkurencat ideologike apo dhe orientimeve fetare të ndryshme të një vendi, nuk keni pse projektojmë në Shqipëri. Shpresoj që më mirë kuptojnë dhe të dy të ftuarit të nderuar që janë pjesë e këtij komiteti që nuk është puna thjesht për të bërë kompromise, por është puna për të mos mbartur ngarkesa që nuk janë prodhuar në Shqipëri. Ne mund të kishim ngarkesat tona, dallimet tona, natyrisht do t'i kuptonte më shumë shqiptaria, por ajo që vjen si mall eksporti, importi në rastin konkret, i eksportuar nga diku tjetër, nuk i bën mirë komunitetit. Nuk e ngre ndikimin që do duhet kishte një komunitet fetar në Shqipëri. Pa bërë konkurime mes komuniteteve, por unë do doja që duke kuptuar traditën e hershme, sidomos të viteve të para të pavarësisë, periudhën midis pavarësisë dhe luftës dytë, komunitetet fetare kanë qenë të zëshme, kanë pasur klerik me autoritet publik. Dhe janë munduar të rinë sa më largë ndikimeve, dhe atyre ka pasur debatet se natyre, ndikimeve të huaj, sepse duam zduam fetë në Shqipëri, në fetë përbotshme, katolicizmi, që përbotshme, ortodoksia, që përbotshme, muslimanizmi, islamia, që përbotshme, natyrisht do ketë fibra ndryshme, por mendoj për te besimit, pa prekur kanonet e besimit, mendoj që detyra e leadershipit për udhëheqësisë komunitetit islam është
ta mbaj larg çdo lloj influence të natyrës jo fetare. Të natyrës fetare është jeta e tyre, është bota e tyre, jetojnë me të. Por të natyrës jo fetare është mirë ta mbajnë sa më larg dhe të shohin nga vlera që merr dhe i jep shoqërisë, nga besimi tek shoqëria. Keni një përgjigje ndaj çka tha zoti Kadilli se po ju shikoj që po aprovoni edhe. Unë doja ta falenderoj zotin Kadilli. Është me të vërtetë është ajo çfarë faktikisht që një përmbledhje të cilën institucioni i Komitetit Mysliman të Shqipërisë është munduar që të bëjë gjatë gjithë këtyre viteve dhe jam mendimi që ja ka arritur me sukses këtë gjë. Pavarësisht ne jemi një komunitet që nuk kemi një qendër siç ka Kisha Katolike apo Kisha Ortodokse në vendin tonë. Dhe mungesa e kësaj gjëje përbën pikërisht këtë gjë që her pas here Komuniteti Mysliman i Shqipërisë në mënyrë indirekte apo direkte ta atakohet duke u goditur apo duke u marrë si një tabelë qitje gjithmonë nga influenca të brendshme apo të jashtme dhe duke u atakuar me një sër situatash të kësaj natyre, pra një lloj terminologjie të huaj për ne. Ato që zoti Kadilli e tha duhet që të mos importohet, pra të mos sillet brenda këtu. Dhe këtë jemi munduar të bëjmë që Komuniteti Mysliman i Shqipërisë është një institucion i shqiptarëve. Nuk është as i Turqisë, as i Arabisë, as i një vendi të Bashkimit Evropian, pa çka se institucioni është detyruar që të mbajë një marrëdhënie të ngushtë, një marrëdhënie bashkëpunimi edhe me vendet si Turqia, që është një partner tepër i rëndësishëm, ka investuar në arsim, apo edhe në fushën fetare, apo në fusha të tjera, por në mënyrë të drejtë për drejtë që kanë të bëjnë me komunitetin musliman, janë fusha arsimi dhe fusha jetës fetare, pra. Apo ashtu edhe bota arabe, apo vendet të tjera. Po, për shkak të përplasjeve pastaj edhe institucionet arsimore, ju vu kyçi, ne e dim. Pra ju po thoni që këto ndërhyrje i keni ndjerë ndër vite si komunitet? Ndërhyrjet që kanë ardhur nga jashtë e që ndoshta mund t'jen përpjekur t'ju bëjnë ju si komunitet edhe kokë turku? Tani këto janë gjërat të cilët janë pasqyruar gjërësisht jo vetëm në media, por edhe në situatët të tjera. Edhe sot, një inaugurim i një forme të tjilë besoj pasqyron një situatë të kësaj natyre. Ma do mendje që gjithë se cili që shë agendën e këti inaugurimi, e mënyrës e si inaugurohet, besoj se kupton se qëfar do thotë. Por me gjitha të... Ju vendosë të tekalojmë. Por me gjitha të, ne jemi të vendosur që të tekalojmë qëfar do loj atakimi apo përzirje të kësaj natyre në mënyrë që të prish gëzimi dhe lumturin apo ecurin e institucionit Komitetit Mysliman të Shqipërisë. Dakord, po... Pa çka se kush dëshiron dhe qëfar dëshiron që të bëjmë e këti institucion. Ne jemi të qartë dhe të vendosur se këj institucion është i detyruar që të mbroj të drejtat e të gjithë besimtarve të vendit tonë. Dakord, po politika...